Të paktën 268 pjesëtar të UÇK-s janë përfshirë në krime, thuhet në dosjen kundërisht drejtuesve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, aktualisht në paraburgim. Dhomat e specializuara të Kosovës në gjykatën e Hagës kanë publikuar dosjen e plot në të cilën ndodhen akuzat e ngritura nga ish presidentit Hashim Thaçi, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, mbi bazat e të cilave është bërë edhe arrestimi i tyre. Edhe pse gjatë seancave të para, palët mbrojtëse insistuan që të zbuloheshin identiteti viktimave dhe i dëshmitarve, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Në bazë të nenit 39.11, me kërkesë të prokurorit special, kërkon sërish që të mos ketë zbartje të identitetit të viktimave dhe dëshmitarve për hir të sigurisë të tyre fizike. Të paktën, ato të jenë të fsheta në fazën filestare të hetimit. Gjyqtari i procedurës paraprake konstaton se materiali mbështetës tregon se nëpërmjet të paktën marsit 1998 dhe shtatorit 1999, anëtarët e UÇK-s kryen akte të shumta dhune dhe keqtrajtimi ndaj qindra civileve në të gjithë Kosovën dhe në veri të Shqipërisë. Në bazë të akt akuzës së zbuluar në të gjithë Kosovën dhe Shqipërinë veriore, janë kryer krime ndaj 392 individëve nga prillin 1998 deri afërsisht në gusht të vitit 1999. Sipas tyre, civilet u kapën në pikat e kontrollit në rrugë, në shtëpitë e tyre ose në vendet e punës, shumë prej të cilëve u keq trajtua në kohën e arrestimit të tyre. Në akt akuzë theksohet se krimet kanë ndodhur në 16 lokacione në Kosovë dhe në dy qytete të Shqipërisë veriore. Në rastin aktual, shumica krimeve thuhet se kanë ndodhur në vende brenda Kosovës. Ndryshe nga raporti i komisionerit Dick Martin, në cilin theksohet shtëpia e verë dhe krimet kundër njerëzimit, transplanti dhe trafikimi i organeve, në akt akuzën e redaktuar prej 235 faqesh, ajo nuk përmendet, por theksohet se torturat në Shqipëri janë kryer në dy zona, ish fabriken e metalit në Kukës dhe në Cahan. Gjyqtari i procedurës paraprake konstaton se në periudhën midis maj dhe qershorit të vitit 1999, të paktën 12 individë u mbajtën në paraburgim nga UÇK-ja. U mbajtën në dhoma të mbrojtura me dritare të mbyllura në një fabrikë të metaleve në Kukës. Të ndaluarit mbaheshin të prangosur, shoqëroheshin edhe në tualet, ndërkohë që detyroheshin të bënin punë të detyruar. Anëtarët e UÇK-s, përfshirë Sabit Gecin, sulmuan të ndaluarit fizikisht dhe psikologjikisht. Në materialin akt akuzës, theksohet se anëtarët e UÇK-s krijuan dhe mbajtën në kushte çnjërzore personat në fabrikën e lartë përmendur të metaleve. Këtë fabrikë besohet se e ka vizituar edhe Jakup Krasniqi. Në akt akuzë zbulohet se anëtarët e UÇK-s më 3 dhe 4 qershor 1999 vranë në fabrikën e metaleve Kukës disa persona, emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur. Ndërkohë që edhe në kazermat ushtarake të Cahanit raportohet të jenë kryer krime të shumta. Në akt akuzë theksohet se në periudhën prill dhe qershor 1999, të paktën 17 individë u morën në paraburgim nga UÇK-ja. U mbajtën në kazerma ushtarake të UÇK-s në Cahan, Shqipëri. Aty theksohet se pjesëtarët e UÇK-s shkaktuan dëme të mëdha fizike dhe psikologjike, plagosi dhe tortura të paktën 4 personave. Në akt akuzë përfshihen edhe emrat të tjerë përveç Thaçit, Selimit, Veselit dhe Krasniqit. Personat e tjerë të përfshirë janë Azem Syla, Lahi Ibrahimaj, Fatmir Limaj, Suleman Selimi, Rustem Mustafa, Shukri Buja, Latif Gashi, Sabit Geci si dhe pjesëtarë të tjerë të UÇK-s, përfshirë komandantët e zonës dhe zëvendës komandantët. Materialin mbështetës tregon më tej se aktet e lartë përmendura kishin kryesisht në fokus serbët, romët, shqiptarët katolik dhe kundërshtarët politik, ata që perceptoheshin si kundërshtarë të UÇK-s. Për këtë dokument, akuzuarit kanë shprehur pakënaqësi, sipas të cilëve është një version i reduktuar. Ka qenë vet presidenti Hashim Thaçi, i cili nëpërmjet avokatit të tij David Hooper ka thënë se janë hequr dy akuzat kryesore për të cilat është ngritur kjo gjykatë. Ajo për trafikim të organeve dhe shtëpinë e verë. Ish presidenti Hashim Thaçi, së bashku me Kadri Veselin, Jakup Krasniqin, Recep Selimin, akuzohen për krime lufte. Ndaj tyre rëndohen 10 akuza për përndjekje, burgosje, ndalim arbitrar, akte tjera çnjërzore, trajtim mizor, tortur, vrasje si krim kundër njerëzimit, vrasje paligjshme si krim lufte, zhdukje me forcë të personave në periudhën midis prillit të vitit 1998 dhe gushtit të vitit 1999.